La decretad por dependerse mi mam, por dependerse mi papá, dependerse mi prifterín, zonja de zodrín. Doctor y que parte, permane fiel en el faicut, en 10 pasos. Es el fiel y faicut, me quitó ni me celé. Si Φαΐκο αστού εδε ούν καν πάτουν νε δομπουσί προ μουζίκεν εδε κουρβάιταν σκυπρί δυκε δίτουρα το χάλετ εμπδά και κύσιν του περπάλνιν μόρα δε νε φύελ πάς και εκ του ατιέτ χαρόν χάλετ. Δίδεν επάρει κουρ πάτα γέτα κόχετ τι μπί επάκες φύελετ κύμπας φυαλίμ γιάουν καθένεν επάρει του τυράνης. Si ven puntes Kipris, que hemos metido toda el diad. Chile es escacoval, escaco de edida. Cur crio ministri biefuel, de Kipria diget, bresap. Δε σύστε δε τον χάλι με κρύε μινίστρι και την τεφύλη είσαι δε χάλι οι μινίστρι του λούφτες οι τσίλοι κίστε σούμ δε σουρίτ μάδε περβάλλεται ευγίτκαδε. Γίθε νιε θρίστε σόκετ εδε ύπτε ντρέκρα εδε θρίστε ευγίτκατε τυράνες του τυλός νιβάλαδι. Ουνόδε δε ούνιε έρεν γίγαλτο διαφέτε. Εδε πιθόν του βρτέτε, ου τσουδίτα να το βάλετε μπούκρα τε βγήτκα να τη σιφρείς. Επασάει μου κουητούα, σε σιάνου δε με βγήτκα τόνα κυλόζιν βάλετε μπούκρα, ευγήτκα δε σπάνιες, να το βάλετε σπανιόλε προσέμπλ τσίλατε αν με φάμεν με τερμπότεν, πού σιλότε με μπούκρ, ευγήτκα δε ευγήτε δε σπάνιες. Για να βάλετε σπανιόλε, ποιο βάλετε ευγήτκα δε. Σε ντρουσόιν καβέντι νεβέντι. Πω ευγείτε τε ευγείτε τσκάνω υπούν και άτρε τε σκρέτεν εδε ρόιν με μουζίκεν εδε με άρτη εδε ατό σπετσιαλιζόχαν να τε τέλει. Ξτούκι και εμεί. Βάλετε μπούκρα σπανιόλε τη λόγη του ραγκα ευγείτε τε σπάνιες ευγείτε τε σπάνιες βάλετε μπούκρα τη Κυπρίση σιλα λόγεν προευγείτκαβε αβάζετε μπούκρα τη λόγεν προευγείτκαβε τη Κυπρίση αβάζετε μπούκρα του Ουγγαρίς φράπρο ευγείτε Ουγγαρίς. Εδε βάλετε μπούκουρα, εδε βάλετε ρουσίς. Ξήλ πρσερι οι λόγοι να βγείτε, εδε βγείτε ρουσίς. Κτότι γι θα μου κουητούαν, κτότι γι βγέτετε φούντ με χάρτη σαν κομπανίρα του Μακεδονίς, του Ιουγκοσλαβίς, εδε την Κρεκής. Εδε προγράμμιοι τύρε να του ίσεις, βάλετε τύρε του ξήλ αντικιούαν είναι κομπετάρι. Να το βάλετε Γκρέκοβε, δε τη Μακεδόνα, δε τη Σέρβοβε, τέτοι δια του προκίνδυνου συμβάλλε σκητάρι. Εδώ είσαι προσφύγει έννοια. Διότι είναι γκέ, μπούκουρ, σικούρ, τάνε, σκητάρι τάνε, την αντεργόνη δε ατά. Μια τρούπα, ετσίλα, την απρεζεντώνται, βάλε τη σκητάρι, αστού σου τσικέμι πάρα, αστού σου καμπάρ δε ούν βέτ, που να θεωρείστε μινίστροι ηλιούχτε. Εδε αστούσι και καμπάρου που να θύρει ηλόνι Κρίστος νιέρεν και ντάσμα νε δεβό. Να το βάλετε δεβολίνιβε, να το βάλετε βγίτκαβε τη τυράνες, να το βάλετε σηκώνιν φιάτιντών, με το δορθέτη αν βάλετε κλάσιτ πάρ, εδε μούν το θόντε βέτε με τη τσίλη του μοντορίν πράν σκυπτάρδε, για να σπανιόλο δε ρούσι. Σόχου είναι νι κρέσπανι να κντώνει κλίνε τενένες, εδε όμου κουητώνει μη με θελέ, την ένα σήμαν για σπάς. Λευδάτα εσάι είστε κοιό. Διάλλη ήμ, καβέτουλα τμή τετράσιαν φσά. Μέναν για σπάς, νουκ τσάντε κόγεν φάρε σε σκίσια πράπα δέτουλα δε. Τόσοι μου δίν θέμνε δίδυση. Σούμε να σκυπτάρετε να τσάχεν με τη μενού. Ωραία, τσκίνη μπέρα και λιβδόνια τσούμε.
Edhe kur ta thonë me këtë mënyrë, natyrisht është sigurt ta presin gjuhën. Se s'kemi lënë kusur, i kemi bërë këtë gjithë, apo thua, s'kishim në program të bëni. Kishim në program të bëni një Shqipëri independente, e bëmë, të mira të keqe, e bëmë, nuk mund të presim, më këtoni nga foshnja që t'i ketë të gjitha mirësit. Foshnja duhet t'ipet, foshnjës duhet t'ipet kohë, të rritet, edhe të regoj se qështë. S'mund të t'i qërtosh prindrit edhe thuash, ç'kini bërë me këtë foshnja këtu. Duhet të presje sa të rritet foshnja dhe të regoj se qlule është. Shqipëri nuk e kishim në program të bënim, e bëm një Shqipëri independente, kishim në programin tonë që të bënim një kisha autokefale të Shqipërisë, e bëm, të mirat e ligë, e bëm, u alem si barë të tjerëve që ti mirësojnë, po, ne e bëm. Tashi, pasi të bëjmë këtë livdat, duhet të heqim vërejtjen shokëve dhe të thomë, që këto të gjitha nuk i bëmë nga e mosqena, nga hiqja. Për shumë thonë se patriotë, shqiptarët s'kanë patur patriotit. Gjëmë më e gabuar se kjo s'ka. Hapë mbletën shqiptarët e Efrim Mitkos, të botuar më 1878, ku kanë mbledhur këngë populore të cilat janë disa nga ato janë nga shekulli 18, edhe disa nga ato janë nga shekulli i 19. Do t'ju thom një nga këto vjeshat populore e cila është në mbletën shqiptare, e cila provon kateqiperisht që shqiptarët kanë patur një patriotizm të thellë për para se të nisi ajo që quajmë lëvizje shqiptare moderne, cilë ne nisim që nga kohë e Kristovorit, që 1875. Vjersha që do të populore që do të deklamojnë të ashtë është shkruar më 1850, kur u bë kryengritja e Elabris në kohën e Tanzimatit. Turqia deshte të impononte Tanzimatin, një kanun të përgjithshme për tërë viset e Turqisë. Edhe ahere, ajo do me thënë që ca të drejta, të paka, vetë qeverimi i kishin shqiptarët, do t'i merte edhe ato Turqia. Edhe kështu vëndi do të robëroj i fare, edhe poplu ju ngritë. Kryetrimar e kësaj lëvizje je qenë Rapo e Kali, Hodo Nivisa, edhe Gjon Leka. Kënga që do t'i thomë të shi është kënga e Rapo e Kali. Eshtë vetëm 11 radhë. Do t'jo thosë e ma kujton Faiku i cili e mba dhe gjithnjë në gojë dhe gjithnjë e deklamon. Edhe pasaj do t'ju analizojnë pak. Hajde mor Rapo e Kali, kur thëret sa tundet mali, hajde mor Rapo e Lule, lumë fiti bilbil të zure një pasha me shtatë tuje. Topi bam e ti potutje, plumbat të binin misupe, asu trëmbe, asu tute. Se hodo një vica shkoj, kofshën derë gja dërmoj, ngriti flamurin të kroj. Pse lëftonë o derëzi? As për mua, as për ti, po për gjithë Shqipëri. Hapë një mbletën e shqiptare, mbletën shqiptare të Efrim Mitkos, këta gjenit të këngë të shkruar, jo më vonë se 1850. Ato tri radhët e fundme tregojnë se cili ishte qëllimi asaj kryengritje, ishte për tërë Shqipëri. Tashi do t'ju bëj një analizë të pak, këtu që të shikoni se kjo vjershë me këto 11 radhë është një kryevepër e vërtet të cilën mund të shkruan dhe një nga poetet e parë të botës. Shikoni dhe se si e përshkruan Rapo e Kali. Në kohën e Rapo e Kali s'kishte telefona. Edhe Rapo e Kali kur thëriste labrit të mblidhishin për të bërë luftën, i vetmi telefon që kishte ishte zëri i tij. Edhe shikoni sa bukur e përshkruan. Hajde mor Rapo e Kali, kur thëret sa tundet mali, kur bërtiste, orshok, edhe tundet mali, thërët gjithë labrit dhe digjonin, edhe që të gjithë mblidhishin. Tri radhë dhe pastajme. Lumë thi ti bilbil që zure një pasha me shtatë tuje. Pashaj që zure ti kishte shtatë tuje. Tujet ishin tamam si ato yjti që mbajnë generalin e Amerikës.
Kemi general me një yyl, general me dy yyl, me tre yyl dhe me katër yyl. Përmi katër yyl s'ka general. Gjithashtu edhe në Turqi, kishte pashalar me katër tuje, po jo pashalar me shtatë tuje. Po, vjershëtori do të thotë se çfarë pasha zuri, a ju pasha që dy herë sa pashalarit e tjetë, në më thëmë generali më i mirë i Turqisë, edhe e shtypira për e kali. Shikoni të është ato tri vargjet, tri radhet e që vinë pas. Çfarë strategi, çfarë taktikë mbajti Rapo e Kali që e shtypi këtë general të dorës së parë të Turqisë. Topi bam e ti po tutje, plumbat të binin misupe, asu trembe, asu tute. Në më thënë me një trimëri të fjeshtë edhe asnjë zanat, asnjë mjeshtër i djadë. Tashi, gjë e mbiste, gjë e shkaktoi këtë hovë të pafyër të shqiptarëve. Vjershtorin e thotë përsëri me tri radhë, se hodo një vica shkoj, kofshën deri të adërmoj, ngriti flamurin të kroj. Hodo një vica, ajo deri, cilë të japeu kofshën, këtë vati hodo një vica, ishte turku. Ngriti flamurin të kroj, ishte flamuri i kryengritjes, flamuri i lirisë. Edhe më në fund, qëllimi për të cilën bëhe e tërë kjo luftë, papë përsërit në tri radhë, të thotë vjerështori, ustaj i ma nuk unë betë shumë fjallë. Dy tri fjallë njaftojnë për te. Pse leftono dhe rëzi? Asë për mua, asë për ti, po për gjithë Shqipëri. Të shugjë, ne nuk e inventuam, nuk e çpikëm patriotizme shqiptare, e gjithë. E vetëm a gjithë bëmë, është që atë patriotizme që ekziston të midis shqiptare, u përpojmë ta organizoj, ta kanalizoj. Vetëm atë gjithë bëmë. Të shi, arësyra për të cilin në vajti punambarë, ishte se kishim një popull me të vërteti i cili e deshte Shqipërinë. Edhe një popull i cili, jo vetëm kishte patriotizm, vjetutin e patriotizmës, po kishte dhe disa vërtutat e tjera, nga cilat do të nëmërojnë vetëm një, të cilin në e kanë thënë që të gjithë të huaj të cilin kanë vizituar Shqipërinë. Kur hyrë Shqipëria në lidhjen e kombëve, përfaqësojnë si i hindit, i cili ahere rastisit i ishte një Muhammedan, Muhammed Aliu, bëri këtë lëvdatë për shqiptarët. Sot të bëmë punën më të bukur që qasë Shqipërinë në lidhjen e kombëve. Si kur të studioni historinë e gjithë kombëve që janë çliruar, nuk do të gjeni asnjë shembull të si këtë kishon sot në Shqipëri. Shqipëria është e vetëm i vend në të cilën tri ferat ndryshme të cilat kudo gjetë, pasanikët e të cilave kudo gjetë këtheren me njëri atri, janë bashkuar për të krijuar një shtet independent. Ky është i vetëm i vend sot në botë në cilë Muhammedan, Ortodoks dhe Katolik janë lidur që të gjithë dhe kanë bërë një shtet independent. Edhe ky nga sa të vi, thoshte, shtoj, është i vetëm i vend i cili ka një shumicë Muhammedane edhe nga dërgonë këtu si prafaqësojmës një peshkop ortodoks.